Pra bora kan pas gjelosi. Pra ata kur a martuën Omer ibn Khattab me gruën e vet, gruaja e vet ja ka kushtu tre kusht. Gruaja Omer ibn Khattabit, radiallahu ta'ala anha, ja ka kushtëzu Omer ibn Khattabit tre kusht. Që mos arrej. Omer ibn Khattabi, s'ka me prek, e këshillon me fjallë. Gjithashtu e ka kushëzu Omer ibn Khattabin, kura feju, kura martu, ka kushëzu që mos a pengon, mos ja pengon e hakin e saj. Kushti tret, mos a pengon me dal në gjami me në gjemot. Që du pak, azia mu e ka pranu. Pastaj Zubejr ibn Avami, kura martu, ja ka kushëzu kura vet këto kusht. Dhe mos me pengu me dal në gjami, që shta pengoj, Mi thonë, jo, se pranoj, pengameri Allah, ka thonë, mos i mengoni gratë me dalë në gjami. A mos veri, me avon me hangë, qeloz. Kur dil ke njaci, gruja vet, a ju bake nervoz, a mos qishti thue, mos dil, pengameri Allah, ka thonë, mos i mengoni. E njëna të binatë, para e cisë, u mshe e dikun. Edhe pe prit, gruja vet, ku të kaloj, ku ka gardë, gruja vet, ki ja kam shupi për mas, tëk, edhe gruja vet, rik vers të shpia. Edhe shkon në gjami, kur vëmë bëja qitë, thotë, s'pa është në gjami, a kja s'keve? Thotë, o përri jemë, thotë, më kur zdalë se aprish zamoni. Zuberi, thotë, hamdullillah, mira punë.